dhuna në familje ka psuar rritje, sidomos nga fillimi i pandemisë COVID-19. Përkundër se kjo përbën problematikë shumë të pranishme në vend, për arsye të ndryshme, shpesh as nuk raportohet. Nëse jeni viktimë e dhunës në familje, ju nuk jeni vetëm. Legjislacioni në Kosovë parasheh masa mbrojtëse për viktimat e dhunës në familje. Sipas ligjit për mbrojtje nga dhuna në familje, gjykata mund të shqiptoj disa masa përmes të cilave viktimës së dhunës i ofrohet mbrojtje dhe siguri për periudhën e caktuar kohore. Gjykata mund të obligoj kryesin e dhunës që mos t'i afrohet viktimës në distancë të caktuar, mos t'a shqetësoj atë, mos t'a ofendoj apo mos t'a fyej, pra mund t'ja kufizoj kontaktin e drejt për drejt me të. Gjykata po ashtu mund vendos që kujdestaria e fëmijës përkohësisht t'i besohet viktimës së dhunës në familje. Gjykata mund të vendos që kryerësin e dhunës t'a largoj nga shtëpia, banesa apo hapësira e përbashkët e banimit. Nëse viktima do të qëndroj në shtëpin, banesën apo hapësirën e përbashkët të banimit, e njëjta mund të shoqërohet nga një zyrtar policor gjatë marrjes së gjësendeve personale. Ligji parasheh edhe ndërmarrjen e masave të tjera, si masa mbrojtëse shtesë që lidhen me mbrojtjen e pasurisë, sigurimin e ushqimit dhe të tjera varësisht nga rasti. Në këtë drejtim, kryerësi i dhunës mund të obligohet që të paguaj qiran e banesës së përkohshme, viktimës së dhunës, apo të paguaj alimentacionin për të dhe për fëmijët. Kryerësi i dhunës mund të obligohet të lejoj viktimën e dhunës që ta shfrytëzoj hapësirën e përbashkët të banimit apo një pjesë të caktuar të saj, kur kjo formë është e mundur. Në rastet kur shfrytëzimi i përbashkët i banesës apo shtëpisë nuk është i mundur, kryerësi i dhunës mund të obligohet që të largohet nga ajo hapësirë dhe të njëjtën e shfrytëzon vetëm viktima e dhunës për periudhën e caktuar kohore. Gjykata mund të ndaloj çfarëdo transaksioni lidhur me pasurinë. Kjo nënkupton se për një periudhë të caktuar kohore, si kryerësit ashtu edhe viktimës së dhunës, mund t'i ndalohet bartja e pronësisë apo çfarëdo ngarkese tjetër pronësore, si pengu, hipoteka, servituti apo e drejtë tjetër e shfrytëzimit. Gjykata po ashtu mund të caktoj edhe ndonjë mas tjetër të domosdoshme për mbrojtjen e sigurisë, shëndetit apo mirëqenje së viktimës së dhunës, apo personit tjetër të lidhjes familjare me të. Dhuna në familje nuk është çështje private. Raportojeni atë në polici. Ndërsa për ndihmë juridike falas, kontaktoni Qendrën për ndihmë juridike të Institutit Kosovës për Drejtësi.